Elbasani merr kryesimin e kampionatit në përballjen direkte me Vllaznin, ndërsa të gjithë pretendentët e tjerë turpërohen në javën e 33 të Biznes Superiores, duke u mundur nga 4 skuadrat që mbyllin renditjen e luajnë të gjitha për mbijetesë. E çuditshme të shohësh trendin e pikëzimit të skuadrave të fundit të renditjes në këtë fazë të katërt, ku po bëjnë seri rezultatesh pozitive, si asnjëherë në 3 fazat e para, dhe kanë ardhur në një pozitë ku vendin e 6 nga i parafundit ndahen nga vetëm 3 pikë. Sidoqoftë, komplimente Tiranës që fitoi me përmbysje derbin e kryeqytetit me një ndeshje me 2 fytyra. Bravo i qof flamurtarit që i shkaktoi Dinamos humbjen më të thellë të sezonit, i lumt Vorës që bëri padronin në shtëpinë e kampionëve në fuqitë e Ignatias dhe urime Bylis që gjeti Teutën në një situatë delikate dhe shfrytëzoi për të bashkuar me grupin e 35 pikshave vetëm 3 mbi vlonjatët e vendit fundit. Maksuti i dha një shans më tepër flamurtarit me 3 golçin e tij, por Teuta me humbjen e 4 të radhazi është përfshirë papritur në lojën e shahut të kësaj mbijetese, ku rezistencën po e bëjnë me shumë sukses të gjithë. Pastaj është ai Elbasani që merr vlerën e madhe të kësaj jave me triumfin ndaj Vllaznis, që vlen parakalimin 3 javë nga fundi, pro forca e verdhebluve, që tani kanë 2 pikë më shumë, 3 ndeshje nga fundi i sezonit rregullt, por më shumë se pikët, Gvozdenovic fitoi bindjen se për titullin Elbasani mund të thotë fjalën e tij.